Transporti i provimit të kompanisë së madhe Eurometal, të cilët gjenden në Babushin e Ri. E kjo kompani e cila është themeluar qysh në vitet e 90-ta, vazhdon ende të punojë dhe të bëjë një punë të mrekullueshme. Bisedën në këtë edicionit do ta bëjmë me zotrin Njaze Musliu, i cili do të na tregojë më shumë për kompaninë Eurometal. Zotri Njaze, na tregoni se si erdhët deri tek themelimi i kompanisë Eurometal. Më ju thonë se në fillim unë kam punuar disa vite në Zvicër, domthonë dikon 15 vite kam punuar në Zvicër. Nga Zvicra jam koni më të lumë që të filloj edhe të startoj një punë në Kosovë, pasi që Kosovën e këmë do ashtë edhe du ma shumë se Zvicrën, dhe fillimi i punës të unë ka qenë vitin 1997. Që nga të qëtë gaje, ku këna filluën punën tonë në Lamarin, me prodhimin e uluqeve dhe elementeve për cilëse. Gradualisht, do me thonë që në fillim këna fillu me 2-3 punëtorë, mirë po gradualisht këna orë duke u zhvillu dhe duke e rritë numërin e punëtorëve. Kështë që kompania jonë për momentin tani ka dikon 78 punëtorë dhe jemi një ndër kompanit ma prestigjioze në Kosovë edhe në rajon, lirish mu me thenë. A haluat një periudhë të vështirë deri sa nga një kompani shumë e vogël me 2-3 punëtorë për të arritur në një numër shumë të madh të punëtorëve? Me siguri që rrugtimi ju nuk ka qenë i lehtë. Realisht e vetë fillimi i aktivitetit të në vitin 1997, dhe me thonë 2 vite para luftës, ajo dhe me thonë për neve ka qenë në problematike, mirë po vullneti ju në dhe dëshira ju në për të punuar, po edhe për të investu në Kosovë nuk ka mungu, edhe ja këna arrit dhe të ku jemi sot. Moj mirë thonë që para disa vitën e kim qenë meni me cili dikun tjetër, mirë po në vitin 2007 kim fillu në dërtimin e reportit të ri. Qka javlin të përmendit, do shta se këtu në objektin ku tani gjindemi është një makineri ma moderne që mundet me qenë, makineri automatike dhe e konë prodhimin shumë model që është konkurent edhe për shtetet në rajon. Do me thonë, Lamarina e përpunum nga ne, sot shqitet edhe në vendet përëndimore, si në Zvicër, në Gjermuni, në Francë, edhe tash kem fillu edhe në Gjermuni. Ska do të thotë që ne jem konkurent edhe me tregun evropian. A janë të knaqër klientët e juaj me punën që ju e ofrani? Po, vetë fakti që investimet bëhen nga kapitali vetanak, dhe me thonë, është ajo që klientë tonë janë kënoqën, se dhe me thonë, tavlat burimore ne i kryojmë nga klientët. Kështë që klientët tonë janë kënoqën, edhe firma jonë sjerë metal, dhe me thonë, e ka një emën shumë pozitiv, edhe puna edhe cilësia që kryojt nga kompania jonë, është niveli, është fjale e fundit e kryojve të kundës në ndërtimtari. Posedon kompania Eurometal? Kompania jonë posedon dy reportet të prodhimit. Të momentalisht ku gjendemi, është reportet për përpunimin e lamarinëve dhe elementeve për cilëve. Qka të thotë se këtu, materialit e ne vjen në rodhme, bot profilimi, bost projekteve, bon elementet për cilëse si që përshigjen edhe në report, edhe këtu pas taj ekipët tona, shkojnë edhe bojnë mundimin. Ndërsa në pjesën tjetër, kemë reportin e konstruksionet që lekta, që me siguri ma bon edhe do të vizitojmë zë bashku, edhe aty do të shijet se të farë forme dhe si funksionon prodhimi i konstruksionet që likut.
me thonë, këtu janë disa prej elementet cilat prodhuhen të konstruksionet e qelika, edhe këtu tani janë të përgjaditura për montim. Ekipet tona, vasë e shpejkohës që është termini për montimin në objekte, ngarkohen, shkojnë në objekt edhe bëhet montimi i tyre. Se kompania jonë Euro Metal ka edhe shërbimet, ka edhe prodhimet. Do me thonë, dikon 50% të punëtorve janë në për terene, në objekte ndryshme, ndërsa 50% janë raportin prodhues të stafi. Sa ku merë prodhimi një objekti të tilë, deri sa të arrinë në fazën përfundimtare? Projektet mirë për kompanija jonë është gatshme dhe ka mundësi, ka kapacitet që mbrana një muji të i provojë dikon 250-300 tonë qelik. Qka do të që mbrana vitit kompanija jonë mund me arritë në dikon 3.000 tonë qelik të pasët, ndërsa në pjesën e lamarinës ka mundësi dhe 1.500 tonë lamarin profilime dhe shërbime. Tani si shihet, jemi edhe në një repart tjetër, repartin e dytë të prodhimit. Na tregoni pak çfarë pune bëhet këtu brenda. Këtu gjendemi në repartin për prodhimin e konstruksioneve të çelika. Do më thonë si çmone edhe me vretë dhe me po, se këtu vinë lëndë apo vjen i profile apo profile ndryshme. Prodhimi vjen nga Sponia apo nga Britania e Madhe, Greqia. Elementet të cilat vinë këtu, do më thonë, vinë të papastërta, me të përëdume, ndërsa në onën tjetër e kemë vinë e qëla e banë pastrimin e elementeve që në vojitën për përstruktionë të qelikta. Dhe me thonë, këtu kërë e këfut, mundet me obohën një repart, më përgardit një repart, i njetë si kërë repartin këtu që gjendime. Dhe me thonë, kompania jonë është e gatshme që të përdoj fabrikat ndryshme, prodhoj fusha sportive, prodhoj hallat ndryshme, ku falë kësaj angazhimin tonë edhe cilësia së punës tonë që e kemë bërë, na e kemë pasmanin tonë edhe në shtetet evropiane, si në Zvicër, si në Francë, ashtu edhe në Gjermani. Dhe në thonë projektet cila ta vinë da Zvicra, ne jemë gatshëm t'i realizojmë edhe t'i dërgojmë në Zvicër. A mundemi tani mi pa paka shumë fazat e punës që bëhen me metal këto? Po, me sigurit që mundem me pa, kështu që të shifët mirë se prodhimi kryesor është me metalet zeza, me metalet forta dëmëtët, kështu që janë prodhime ndryshmet në basë projektet. Dhe me thonë, klienti e cakton projektin, apo ne ke mundësi me përgatit projektin, kështu që në basë projektet bëhet edhe formimi i elementeve ndryshme, prerja me konstruksionet, dhe me thonë, e profilën ndryshme në bazë dimensionet cilat janë paraformën në projekt. Pastaj bëhet saldimi, vrimimi, deri të pastrimi i elementeve cilat pastaj kalujnë në reportin tjetër në gjyrosjes, edhe janë të gatshme për montim. Kështë që shifet këtu, qartë janë elemente ndryshme, projekte ndryshme dhe fuqia punëtore është e angazhume e tëra për përgatitjen e këtyre elementeve. Këtu kemi disa maqina ndryshme, dhe me thonë për shpumje, për lakimin e lamarinës, për premjen e profileve gjata, atje kemi një vit tjetër për premjen e plaka ndryshme, këtu që kompanija jonë Euro Metal është në dotit e përgatitur në cilësi evropiane. Këtë që edhe jem të cilësum, edhe të kvalifikum si njëndër kompanit ma prestigjioze në rajon. Po, sa i përket ardhme, sa mendojni të vargoni tutje, apo të bëni ndë një zjerim edhe më të madhë, cilat janë planet tuaja? Planet tuaja janë që ne të rritemi, se që jemi rritë diri, se ta është që planet tona investive për rritë të ashme kanë me qenë sigurisht në milionëshe, edhe pritë që kompaninë tonë në 5 vetë edhe në vitën e ashëm s'pa kërë 80 punëtor dhe në 60 punëtor të punësohën. Mirë po, këtë të këne në Kosovë është problematikë që gjeshë punëtor dhe amirës të cëllën e
e kemi, se është një shkutje, një shkutje arsimimit teknik, që shumica e trive, treja tona, dhe me thonë, shkojnë në drejtime ekonomike, juridike, apo e ma pak në një drejtime teknike dhe në drejtime të lamisë prodhimit. Që kështë që kjo është një problematikë për neve. Neve na duhet të marëm punëtorët, të shkollojmë betër dhe të jaksëm për punë që ne i kujtë.